Manchester and what about your age? A pe fir besnik in banana? Sir. Sot, tu ndis këtë ikën bolaron, pranar, jem përpikjes me Jaboni Bifasi, e qenë se kanga ti e fundit është njëra nga kanga bat ikone edhe hetë me në thonë, lirështë të majmave, shqiptarë. Nga Preshtina e largët në vjenë sonte, Golden Gym! Dhe të zeda, falderi shumë. Në përshëndet fkryve. Falderi shumë. Erma me safirë. Edhe hatër ju më nukrej për kru, bëllin i kohë. Falderi shumë. Ju përshëndet nana botra, kështë ka eritu. Falderi shumë. Arë të gjithë shkuj. Hajmë thunit, që ti përdo të me qiti. Ullon thoni kërani se nuk
kreftowką rytm to fial. Ja wygrałem czy serce i kobrala. Miałem wreszcie kody, kurde, jednym twoje rana. Kontuś, miaka nie obbieram, ty się antylej. Jestem pol, masz się spytaj, nikt nie mogę. Ja wyciele zabrętałem sekie, uzyk z góry, kurasz koj. A idź jak chosłowku bez jabłury. Zobaczcie go zmienia na stres. Pierwie, podary, bandery, szum. Tutaj na regalę, bandery. Putinen eine Merkelen Schulewiese. Wo? Ale to na dole i Putin. Gdzieś tego nie mamy, to bez elita nie mamy. Ode siebie. Ja. Kic. Hop, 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 h